Ok? Não vão! Chazzo! Bora! Marche! Në mes shtatorit nuk është ngjarje që ka tradit vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mes shtatorit e ka tradit botën anë mban çik. Normalisht ai veprimi ka tradit edhe popullin shqiptar, veçanti neve sepse ne do dim që të festojmë me ju, ne do dim që të bashkë ndjejmë dhëmjet e miqve tanë.